ju mund të mendoni tani që Zoti Basha, i cili proklamon me të madhe idenë që do të kufizon të dy mandate po të ishte kryeministër, po hynë për mandatin e tretë në basë disa humbjeve serialit të ti, e pare dhe dyta i kërkon barazin në zgjedhje, që është një drejtë shumë e madhe e çdo qytetari shqiptar, por nga ana tjetër, këtë barazin në garë nuk e jep brenda partisë ti, pra shtëpia jonë nuk ka barazin në garë, këto nuk janë zgjedhjet më të drejta të mundshme, këto nuk janë transparente për shumë arsye. Siç është edhe çështja për shembull që un nuk ndiqem nga ekipi i shtypit të Partisë Demokratike në fushatën time, po të shihni fushata që nxirret në Facebookun e Partisë Demokratike në web faqen e saj, është vetëm Zoti Basha. Zyra e shtypit nuk më ka ofruar diçka konkrete, t'ju them të drejtën, nuk më ka ofruar asgjë deri tani, përveç faktit që ju mblidhni, na dërgoni materialin që ne t'ja u sjellim. Po, tash makineria e Partisë Demokratike nuk mund punojë vetëm për një kandidat, që faktikisht është kryetari i partisë. Kështu që gara është e pabarabartë. Megjithatë, me takimet që un kam bërë, dashurilva, un kam vënë re një diçka shumë të rëndësishme. Demokratët janë ata që mund të sjellin ndryshimin në këtë vend dhe ndryshimi mund të fillojë datën 13 qershor. E shoh vullnetin e tyre për të bërë diçka ndryshe këtë radhë.